Afro 38% e grave shtatë zëna në Shqipëri zgjedhin t'i sjellin në jetë fëmijët përmes operacionit. Mjekët thonë se ky trend është në rritje, ndërsa në Evropë numri lindjeve me operacion është edhe më i lartë. Në statistikë është 38%, domethënë lindja me seksion. Duhet të theksoj që kjo lloj dukurie nuk është vetëm në Shqipëri, është në gjithë botën, domethënë. Domethënë ka vende që mund ta kenë 50% lindjen, domethënë gjysmat e grave të lindin me seksion dhe gjysmat janë me lindje normale. Mjekja obstetër ginekologe Alma Damazi thot se një ndër faktorët e refuzimit të lindjeve natyrale është frika, por edhe zgjedhja së pari e karrierës nga vajzat e gratë. Një nga ato, sipas mendimit tim dhe eksperiencës, është fakti që zgjedhin të jenë familje me numër të vogël fëmijësh, zgjedhin të jenë në një kohë pak më të largët nga normalja e fillimit të një shtatzanie. Kur nuk cënohet jeta e bebit apo nënës, këshillohet që lindja të jetë natyrale, pasi edhe përfitimet janë më të mëdha. Çelësi më i mirë i këtij suksesi për të zgjedhur dhe për mendimin tim zgjedhja më e mirë do ishte një lindje normale, është bashkëpunimi mjek-pacient. Dhe ky bashkëpunim do ishte i frytshëm nëse fillon që herët. Sepse nëse një grua nuk e kultivon mendimin e saj që përfitimet nga lindja normale janë më të mëdha se sa lindja me operacion, atëherë normalisht në momentin kur ndodhet përpara një fenomeni siç është lindja, është e papërgatitur dhe e zgjedh mendimin e saj, sikurse është edhe nga bisedat me shoqe që është më lehtë të jetë kjo zgjidhja ime. Sipas një studimi të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, 1/3 e lindjeve deri në vitin 2030 mund të ndodhin me operacion.